Përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Personazhe në Fokus. Sot do të ndalim tek një histori i një të riu të talentuar, i lindur në Selenicë dhe banues në Vlorë, i cili po ndjek me pasion muzikën popullore shqiptare. Vetëm 18 vjeç, Ledio Xhelaj vazhdon studimet në shkollën Hajredin Beqari, ndërsa prej 2 vitesh është pjesë e aktiviteteve artistike dhe gëzimeve familjare, duke sjellur repertorin e tij muzikor për dashamirësit e këngës popullore. Me talentin dhe dëshirën për të ecur përpara në muzikë, Ledio po fiton vëmendjen e publikut në çdo interpretim të tij. Sot do të njohim më shumë nga afër rrugtimin e tij, emocionet, ëndrat e tij për të ardhmen në muzikën popullore, si dhe si një qytetar në bashkinë e Selenicës. Ledio, faleminderit që jeni pjesë e emisionit Personazhe në Fokus, për të qenë dhe ju një nga personazhe për të treguar jetën reale dhe pasionet tuaj pikërisht jo vetëm për artin dhe për muzikën, por për jetën tuaj në këtë moshë 18 vjeçare për të vazhduar ato ëndrat e bukura që ju keni. Atëherë faleminderit që më zgjodhët të jem pjesë e emisionit Personazhe në Fokus në televizionin të Apollon. Ledio, para se ne të kalojmë te pyetjet e radhës, ne bashk do të jemi duke dëgjuar të kolazhin e bukur të këngës Labe, se pikërisht ne sot jemi në kishën në qendrën e bashkisë të Selenicës. Besoj se ju jeni gati për të qenë pjesë e kësaj kolazhi të bukur që ju keni zgjedhur, jo vetëm për si njëri që ka pasion këngën, por edhe për t'i dhënë shikuesët ata që dëshirojnë këngën popullore Labe për ta dëgjuar këtë kolazh kaq bukur të kënduar nga ju. Dhe pastaj rikthehemi te pyetjet tona në vazhdim.
shoqeti mos i dëgjo, të uno se bukuro, hidhe valle shtruaro. Jemi rikthyer në bisedën tonë, pas një këngë kaq të bukur dhe një kolazh vlonjat, Ledio me atë zërin e ëmbël e sollët pikërisht për emisionin Personazhe në Fokus për të gjithë shikuesit. Ledio, je i gati të kthesh përgjigje pyetjeve tona, pasi dëshira jote ka qenë e madhe për të qenë pjesë e këtij emisioni, pasi ju na keni telefonuar, na keni shkruar, e jeni familje që ju ndiqni këtë emision çdo të shtunë dhe ne si pjesë e stafit të emisionit Personazhe në Fokus, fluturuam drejt Selenicës për të marrë Ledion pikërisht në lulishtën prankishës në këtë qytet kaq të bukur dhe kaq njerëz punëtor. Pikërisht ne do kalojmë te pyetjet tona. Ledio, si lindi dëshira jote për muzikën popullore? Si u lindi? Si u erdhi ajo pjesë që unë një ditë do bëhem këngëtar dhe do bëj këngën, do këndoj këngën popullore për labët? Atëherë dëshira ime për këngën popullore shqiptare ka lindur qysh në moshë të vogël, përveç se i kam dëgjuar këngët tradicionale shqiptare si në familje ashtu dhe në festa dhe aktivitetet të tjera ku unë jam rritur. A është pjesa e muzikës popullore një gen i rritur në brendësitë e Ledios, apo thjesht ju e keni marrë trashëguar nga pjesë familjar të familjes tuaj të madhe? Neve kemi trashëguar brez pas brezi në fakt këngën popullore dhe këngën labe, që sherët nga gjyshit, stërgjyshit tanë. Pikërisht juve jeni një nga njerëzit që në moshë të re dhe një pasion i lindur në brendësinë tënde për këngën popullore. Çdo të thotë për ju kënga popullore? Pse pikërisht ju zgjodhët këngën popullore kur jeni një njerëz që mund të zgjidhni një model tjetër të kënduarit? Atëherë, unë në fakt kënga popullore nuk është thjesht një këngë, një muzikë popullore, ajo të tërheq. Po, më tërheq patjetër, më jep plus edhe emocionet aq të mia sa unë nuk dia si t'i shpreh. Kush ka qenë personi që ty të ka mbështetur më shumë në rrugtimin tënd artistik? Atëherë, persona që më kanë mbështetur më tepër në këtë rrugëtim artistik kanë qenë familja ime, si dhe miqtë e afërt. Kush janë ata miqtë e afërt? Ka shoqëri Ledio që shiko, se ti ke një zë shumë të bukur dhe pikërisht do dalësh do na bësh ca këngë popullore vëlla, ose si i thoni ju këtej nga Vlora, do bëni ca këngë në një ca festa, në ca gëzime familjare. A mundet që Ledio të jetë kjo pjesë e këtyre shoqërisë që kanë suportuar Ledion për të qenë pjesë e skenës apo artit apo e këngës popullore, sepse ju jeni i ri, 18 vjeç më thatë. Po. Kush janë ta miqët tuaj? A ke miq Ledio? A ka shok Ledio? Po, a mund na i thuash kush janë ta miqët tuaj që të suportuan ty? Përveç familjes, në kush suportoi tjetër? Atëherë unë kam shumë miq në fakët, ndërta është këngëtar, mund të flasim, është Hyuja Lushaj.
Kemi Gramoz Sulkaj që më ka suportuar shumë në vende ku unë e kam takuar. Ledio, mund të kthehesh nga kamera për arsye sepse shikuesit e emisionit do të thonë shiko Ledio ne e dëgjojmë, po problemi është urratës pa e shikojmë, se Ledio gjithmonë kthehet nga pjesa e ime. Unë gjithmonë të përgjigj dhe jap shkundrejt kamerës nga operatori që e kemi pas kamerës për të marrë Ledion, për të folë Ledio drejt për drejt. Pikërisht për ne kemi zgjedhur Selenicën sot, sepse kemi zgjedhur edhe Ledion. Po. Përveç tyre këngëtarëve qytetar, ajo shoqëria jote e shkollës, çfarë ti thot Ledios për të kënduar këngë popullore? Shoqëria ime më përkrajnë shumë, që është e vërteta, më thonë që vazhdo përpara dhe mos u dorëzo kurrë. Se pikërisht ta bëre një pyetje pak më lart, zgjodhët këngën popullore dhe jo këngën e tjera, moderne. Pasi kënga popullore përcjell traditën dhe identitetin kulturor të Shqipërisë dhe për mua si një i ri 18 vjeçar, A është pasion kënga te këty? po. Kur keni kënduar për herë të parë? E mbani mend? Për herë të parë kam kënduar në një aktivitet familjar ku Pjesë e familjes në gëzimet tuaja familjare në brendësitë familjes dhe pastaj keni dalë te njerëzit tuaj për shkakun që mund të keni pasur për shkakun një gëzim në lagj apo një aktivitet shkolle apo një aktivitet në institucion i bashkisë. Çka këngë ka qenë e para jotja që ju keni interpretuar atje dhe jeni duke trokitur? E çfarë emocioni ke ndjer? aty në fillim isha pak i ndrojtur në fillim dhe kisha pak emocione, por kur fillova të këndoja, fillova të ndjeja një emocion të papërshkrueshëm dhe kuptova që muzika popullore ishte jo vetëm Për pjesën e të kënduarit apo pjesë e emocionit brendshëm Ledios? emocionit të brendshëm të Ledios. Po shoqëria çfarë thoshte Ledio masi ti këndove këngën e parë? E mban mend cila ka qenë kënga jote e parë? Kënga ime e parë ka qenë Nëse Më jep një pikujo moj baluke frer. mund ta citosh pak? Më jep një pikujo moj baluke frer. Më jep një pikujo moj baluke frer. O me se të taja po trëndafil mer. O me se të taja po trëndafil mer. Ledio, është më mirë të këndosh po të flasësh ti? Të këndosh. Është më mirë të këndosh. Në përgjithësi të gjithë artistët e kanë këtë pjesën që e kanë më mirë të këndojnë, se sa të jenë në një intervistë për të folur për jetën e tyre apo për këngën e tyre, ashtu si dhe Ledio ka marrë atë rrugtimin e tij drejt këngës popullore. Për të kaluar te ajo pjesa e pyetjes jetë, përjetuat në skenë emocione. Si u ndje familja jote pasi ju kaluat nga skena tek familja? Çfarë i thoshin Ledio? Shiko, bravo, ke nisur mirë rrugtim. Si e përjetuat? E përjetuan shumë mirë dhe nuk di se si ta Ta përshkruash. po, është një ndjenjë shumë e bukur. Por thjesht përveç emocionit që ty të dha familja jote në moment që ti zbrite nga skena dhe të përgëzuan në gjitha marrë. Kush ishte personi që ty ta shiko? Ti do bësh këngëtar. Kishe dike? Po, Kishe dike? kisha kushërin. Kushërin merr me art? Me art nuk jo, por në momentin që edhe njerëzit në fakt që unë nuk i njeh fare aty, filluan të më thoshin bravo dhe aty ndjeva që të bëja sa më shumë për muzikën edhe të studioja sa më tepër dhe të jepja atë çka unë mund të jap për një performancë dhe atmosferë shumë të bukur. Ku njitet Ledio në skenë, çfarë emocionesh ndjen? Janë të forta? Shumë të forta, emocione gëzimi, ndoshta edhe përgjegjësie, sepse për sa i përket Këngës, rrymës që ti ke zgjedhur për të kënaqur publikun që ke përballë. po, Përveç kësaj, si e kombinon ti shkollën me veprimtaritë tuaja artistike, pasi më thatë dhe jashtë kamerës që ju jeni pjesë e shumë gëzime familjare dhe jashtë qytetit Vlorës, si më thatë para disa ditësh kishit qenë në Gjirokastër, një ditë më parë kishit bërë një aktivitet pikërisht në qendër të bashkisë së Selenicës. Si e kombinon shkollën, pasi ju më thatë që jeni dhe një nxënës i mirë në shkollë? po, atëherë nuk është shumë e lehtë të kombinosh shkollën me angazhimet e muzikës, për arsye sepse të dyja kërkojnë kohë dhe po Si edhe në atë pjesën e emocionit brenda vetes tënde dhe Ledio nuk është i mundur që kohën e ti ta marri jashtëzakonisht jo vetëm te kënga, po ti përkushtohet dhe mësimeve.
Po. Ë, Cila do të jetë dëshira jote në arsimin tënd që ti do të vazhdo, pasi ju jeni viti 3 dhe si vjet më prap në gjimnaz dhe jeni maturant. A ka vendosur Ledio pikësunimin se ku do shkojë nesër? Atëherë unë e kam vendosur, sigurisht që e kam vendosur piksunimin tim se ku do të shkoj. Në fakt shkollën që unë preferoj që të zgjedh është shkolla për drejtësi. Juridikun. Po. Do na bësh një drejtësi, shikon drejtësinë sot. Meqense dolën për kjo pjesa e shkollës që ti të ka përqyer. Pse pikërisht juridiku? Do ta harroni këngën apo do ta vazhdoni paralel bashkë me këngën popullore? Normale që do t'i vazhdoj të dyja, unë në fjalë një gjë që e kam nisur nuk mund ta mbyll sot. Për të kaluar pak në atë pyetje skeptike që ti ndoshta kesh dhe vështirësi për të përcaktuar ato hapësirat e këngës popullore, jo vetëm të Tërevës Jugut, po edhe atë hapësirën tënde që ti ke në atë iluzionin e një këngë popullore apo një këngë të lehtë apo një këngë rock and roll e gjitha me radhë. Cilat janë këngëtarët popullorë që ty të pëlqejnë më shumë? Atëherë ka shumë këngë dhe këngëtarë që kërkon t'i gjash? po. Ku cilat janë? Atëherë këngëtarë të nga Petrit Lulon, që i ndjek shumë në fakët dhe që janë këngëtarë që me titullin Bilbilat e Jugut, që kemi Alex Mickën, kemi Vitori Balili, nga këta mundojmë të mësoj jo vetëm Si ndihet Ledio për shembull përveç performimit me zërin e tij të bukur, sepse je në një moshë 18 vjeçar, por dhe tekstet. Arrin ndonjëherë Ledio që në moment që është në skenë të harroj tekstet dhe të dalin nga vetë ato boç bëra unë gabova. Si e ndjen ndonjëherë? Jo, në fakt nuk e kam ndier asnjëherë këtë. Mund të themi nuk jam në fjalë se kam. Se ka arritur asnjëherë që të dalësh ke qenë gjithmonë strikt në pozicionin me këngën tënde. Po, asnjëherë. Dhe këta janë vetëm këngëtarët e preferuar, po në rock and roll. Kë ke këngëtar më të preferuar? Ka Ledio ndonjë? Ja, Asë muzika lehtë fare? ja. Po pse pikërisht Ledio ka zgjedhur vetëm këngën popullore dhe është i pasionuar mbas këngës popullore dhe me sa më the më shumë te muzika labe? Pse je vetë nga Vlora? Ndoshta po se në labet e kemi në gjak këngë popullore në fakët, por edhe si popullore dhe ashtu labe, po muzika popullore më ka tërhequr më shumë dhe po ashtu dhe labja. Janë dy gjëra që ti ket me njëra tjetrën të gërshetura brenda vetes këto. Po, patjetër kam. Për të kaluar te pjesa tjetër, si e pret publiku repertorin tënd kur ti del në skenë apo në gëzime familjare? A ka vështirësi Ledio ku dikush i ngrihet nga një tavolinë thotë, "Bravo mordial kaq i vogël, po na jep një muzikë popullore, po na arrit ato e këngës labe që ka ato nuancat e veta, pjesa e laborisë me pjesën tjetër të këngës duke filluar Shqipëria mesme, Jugu e të gjitha me radhë." Si i kërshëton Ledio këto? Atëre publiku e pret shumë mirë repertorin tim, kur unë shikoj njerëzit që këndojnë, kërcejnë dhe këndojnë njësh bas meje, aty marr një ndjesi dhe emocione që janë të papërshkrueshme dhe më motivon më tepër që unë të vazhdoj të krijoj sa më shumë këngë të reja. Meqense doli te pjesa e këngëve të reja, ne dalim direkt tek ajo, cila është kënga që ju prisni të realizoni në të ardhmen tuaj? Tani si çdo artist mendon që të ketë këngë, ndëron që të ketë këngët e veta, ashtu si çdo artist tjetër që të ketë njohjen e vet. Të sjelljet e personazhin e vet në këngën, të jetë vetvetja Ledio në skenë, të jetë vetvetja Ledio në zërin e tij. Ledio, unë shikoj që ju keni shumë emocione. Po një artist me vërtet ka emocione, thash pak më lart, por Ledio ne jemi drejt për drejt dhe do të ditë ta njohim Ledion ashtu si shesh në jetën reale të përditshme. Sepse dosha skena të një, po do të njohim më shumë publiku aty ku ti flet. Zërin e Ledios në mënyrë në realitetin e kohës që ne jetojmë sot dhe perspektivën e Ledios si një djalë i ri që e pëlqen muzikën popullore. Apo jo? Sepse thjesht Ledio vjen mes emocionit e shikoj që frynat të vetën tënde, Ledio më i lishëm, s'këtej jemi përballë një kamere, jemi përballë një audiencë në emisionin Personazhe në Fokus, dhe njerëzit duhet njohin Ledion. Nuk ka asgjë të keqe sepse thuna ke sjellë një thosh shkresas që Ledio pyetjeve tona e shkthyer në mënyrë drejt për drejt me të shkruar, por në realitet unë nuk po të le të shikosh, po të bëj pyetjet që ti të jesh realitet aty pa letra, që të mësosh ti jesh dikushi ashtu si jetë kënga popullore i drejt për drejt për të folur, kështu do të jesh dhe këtu në pjesën që qytetarët, ata që pëlqejnë muzikën, ta njohin Ledion drejt për drejt si djalin nga Selenica e Vlorës që interpreton këngën popullore.
Çfarë është kënga popullore që ty të buron nga shpirti? Ku e gjen këtë forcë? Në brëndësi. Po. Si të buron kënga? Duke dëgjuar, duke pasur pjesën nga të vjen apo ajo dashuria e madhe, ai zë kaq i bukur melodioz që ti bën në këtë pjesë. Është një gjë që nuk mund ta përshkruaj vërtet nga Nga të shira brëndshme, si të vjen hapësira këngë? Vetëm këtë sjell Ledio? Në fakt jo, si janë shumë gjëra fakt po. Po mirë, përveç kësaj që ju keni që pjesë e artikulimit, që keni atë mundësinë të folurit, komunikimit. Pikërisht në këngë, Ledio si gacmohet ku ish me shoqërinë e vet që kërkon të interpretoj, diku nuk shkon, kështu që ndonjë ndrojtur mes emocionit? Jo. Patëre Ledio, nimi të vërtet mund na thuash. Çfarë janë tash ka në të ardhmen Ledio? Atëherë unë shpesh ndërroj për në të ardhmen që të kem këngët e mia personale dhe kjo është një ndër objektivat e mi më të mëdha që publiku të më njohë nëpërmjet këngëve të mia që të më njohë më tepër. Çfarë ke ndërmend të sjellësh publiku tani së ardhmi? Tani kam ndërmend Projektet e juaja. Po, një kolazh. Përsëri kolazh. Po. Çe e pasionuar mas kolazheve? Nuk e di, është një gjë që më tërheq më tepër kolazhet. Pikërisht, kush është ajo pjesa e kolazhit e zbulojmë dot pak që ty të tërheq më shumë? Për momentin jo, për arsye se kolazhet janë surprizë. Dhe dalin Ledio do jetë ky kolazh do jetë si në këtë sezon vere, pasi ne jemi në maj dhe sezoni verës ka shumë aktivitete të ndryshme, jo vetëm institucioni Bashkisë Selenicës që ju jeni pjesë e programeve të këtyre në aktivitetet të brendshme që bën vetë institucioni Bashkisë, sipas thënieve tuaja, por edhe në gëzimet familjare. Ai kolazhi do jetë kolazh që të godasi fort Ledio dhe të bëj shpirtrat e atyre muzikdashëve që të kërcejnë me këngën tënde? Po, besoj se po. Përveç kësaj, çfarë mesazhi do të jepsh të rinjve që përveç se të jenë pjesë e mësimeve dhe larg smartphone-ave dhe gjithçka që ata kanë në dorë tyre të bën pjesë e artit dhe muzikës dhe kulturës, jo vetëm në zonën ku ju jetoni, të zonën e Lavërisë, por për gjithë të rinjt shqiptar që janë moshatarët juaj. Atëherë mesazhi im për të rinjt është që të mos heqin asnjëherë dorë nga dëshirat e tyre. Çdo fillim është i vështirë, por me punë, sakrificë dhe çdo gjë arrihet. Ky do të ishte një mesazh mbyllës i joti Ledio për sot, sepse pyetjet tona ishin të shumta, por e shikoj që emocionet e tuaja janë të mëdha dhe është e vështirë që ne të kalojmë një pas një pyetjet tona ashtu si ne kishim komunikuar bashkë, por s'ka asnjë lloj shqetësimi, është diçka që pikërisht këto letrat e tuaja unë do t'i mbaj si një kujtim nga emisioni Personazhe në Fokus dhe Ledio do t'i mbaj si një njeri që për herë të parë del në një ekran televiziv për t'i dhënur atë çka publiku dëshiron të dëgjojë nga zëri juaj i bukur si një këngëtar që vjen nga Bashkia e Selenicës dhe pikërisht nga qyteza e vogël e Selenicës, por Ledio banon edhe në Vlorë. Si shikon në jetën tënde midis Vlorës dhe Selenicës? Si shikon Ledio? Ku është ndryshimi? Ndryshimi në fakt unë jam mësuar që të jetoj këtu në qytetin e Selenicës, ndërsa në Vlorë kam pak të vështirë për arsye se është qyteti më i madh, ka turizmin, ka gjithë, ka zhurmë këtu ndjen qetësim më shumë. Me sa pam, a ka të rinj kjo qytet sepse po, normalisht ka. Po pa një zbraz ti. Si e shikon këtë ti? Ndoshta njerëzit janë në punë tani. Dhe ndaj ishte në këtë gjendje si ishte tani. Përveç sa ke diçka për t'i thënë qytetit tënd lindjes? Çfarë mesazhi ke për t'i thënë qytetit tënd lindjes? Ju keni lindur këtu dhe jetoni pikërisht me kohë shumë të gjatë dhe më pak jetoni në Vlorë. Mesazhi juaj për këtë pjesë të jetës tuaj të përditshme, që ju mund t'i thoni, shiko, unë këtyre të rinjve dhe miqve të mi që janë në moshën 18 vjeçare, edhe më poshtë ose edhe më lart, mund t'i them që asnjëherë nuk duhet largoni nga votëlindja. Po, kjo është e para, ndërkohë shkoj në Vlorë, por nuk mund të jetoj në Vlorë. Pse nuk të pëlqen Vlora? Nuk e di, nuk më largohet nuk dua të largoj nga vendimja. Nuk do largohesh nga Selenica.
Ka shumë të pëlqen? Po. Ledio, ne këtu jemi në një lulishte që është pranë kishës. A vjen shpesh Ledio në këtu të kisha? Po, vi, shumë shpesh. Çfarë të pëlqen? I sektit besimit? Po, dhe i se besimit, por më tepër këtu gjem në shpirti qetësi. Ka qetësi shpirtërore. Ledio, mos badhe gjën qetësinë e shpirtit këngës me shpirtin hynor të besimit? Jo. I kundërt kësaj? Nuk është se jam i kundër, por që nuk jam në atë pjesë. Një në pjesën që ti thjesht vetëm beson dhe qëndron vetëm te pjesa e besimit, këndon te pjesa e këndimit në gëzimet familjare. Ledio, ke diçka tjetër më për të thënë? Pasi ne jemi pak a shumë në fund të emisionit dhe normale do të mbyllim atë pjesën tonë. Ke diçka? Atëherë unë kam diçka në fakët. Duhet të falenderoj juve si gazetar. Faleminderit. Duhet të falenderoj Televizion Apollon që erdhi që nga kryeqyteti këtu në bashkinë e Selenicës për të më marrë në intervistë. Ledio, unë të falenderoj që ti pavarësisht unë kam marrë me këmbgulljen tënde që dua patjetër të jem pjesë e ekranit, dua patjetër të jem pjesë e ekranit dhe ne ta realizuam këtë dëshirë, por Ledio, përveç se këngën e bukur labe ta sjellësh ashtu si ju e dini ta sillni në skena, ne urojmë që ju të jeni një këngëtar i arshëm, por duke thënë që Ledio për herë të parë flet në emisionin Personazhe në Fokus dhe pikërisht në televizionin Apollon që të hap një dritare për të ardhmen e të rime. Pikërisht ky emision sjell personazhe të ndryshme të dashur miq. Emisioni Personazhe në Fokus sjell personazhe të ndryshme, personazhe që nga jeta reale. Pikërisht ne sot ishim në Selenicë. Ky është rrithimi i Ledio Xhelës, një djalë i ri që hedh hapat e para në muzikën popullore shqiptare, me dëshirën për të ruajtur dhe për të përcjellur traditën përmes këngës. Ledios Televizioni Apollon dhe emisioni Personazhe në Fokus ju uron një rrugtim të bukur artistik në jetën dhe në skenën muzikore. Faleminderit të gjithë ju që na ndoqët sot në emisionin Personazhe në Fokus. Së bashku me Ledion do të themi mirupafshim dhe miru takofshim të shtunën e ardhshme në të njëjtën orë. Mos harroni, personazhi gjithmonë sjell mendime të reja, ide të reja dhe jetën reale. Mirupafshim.